Bashkia e Korçës së bën kallëzim penal për të dytën herë në Prokurori, pasi në Shtëpinë e Flamurit po synohet të ndërtohet një objekt tjetër. Godina e këtij monumenti, e cila u shem më 16 gusht të vitit të kaluar, tashmë është rrethuar edhe me llamarina, për të mos lejuar ndërhyrjen e tre ish-pronarëve të tokës. Të janë vendosur me sa kuptojmë ne për të maskuar, pasi kanë filluar punimet për prishje nga pjesa mbrapa. Persona që janë ish-pronarët. Më dhënë është prishur një mur nga mbrapa për të me qëllim që siç u prishën e parë natën, të fillohet që të punojnë prapë të maskuara punimet. Pezullimit të punimeve dhe kallëzimin në prokurori që e shkruen nga ana jonë. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i ish-pronarëve, të cilët pohojnë se nuk është synuar asnjëherë shkatrimi i Godinës, por kthimi në gjendjen e dikurshme. Kjo është një pronë private që sipërket askujt, e para, e dyta. Ajo gjithmonë i dash për të bërë siç ka qenë. Sepse po ta lësh në dorën e kryetarit, kryetari e rrëzovi, e shkatrovi, po bën oferta të ndryshme për ta blerë dhe pasi nuk bie në konsensus. Kërkon tash gjëra të tjera duke marrë lajmëruar mediat për të mashtruar, për të gënjur. Kjo ndërtesë kreu funksionin e selisë qendrore të Republikës Autonome të Korçës, që ndikoi fuqishëm në zhvillimin e lëvizjes patriotike në vendin tonë, si dhe hodhi bazat e zhvillimit kulturore perëndimore.